shikues e Vizion Plus, përshëndetje. Do të jemi bashkë në parashikimin e motit për sot dhe nesër, sipas të dhënave nga shërbimi meteorologjik ushtarak. Shqipëria ditën e sotme është ndikuar nga kushtet atmosferike të paqëndrueshme, moti ka qenë me alternim me kthjellimesh dhe vranësirash. Rreshtet e shiut kanë qenë prezente në orët e para të 24 orëshit me intensitet mesatar. Gradualisht, rreshtet humbën intensitet edhe në orët e pasdites, ato ndërprend në të gjithë vendin. Në lartësit, mbi 800 metër, në zonat malore, kemi patur rreshtje të cilat ishin në formën e dëborës. Era ka fryrë me drejtim nga ilindja dhe veri perëndimi me shpejtësi mesatare 2 deri në 8 metër për sekond, dhe përgjatë dijes bregdetare dhe zona andaluginore, era ka fituar shpejtësi deri në 18 metër për sekond, duke bërë që valzimi në Adriatik dhe Jon të jetë i forcës 4 deri në 5 pau. Temperaturat parashikohen në zonat malore nga 5 deri 10 gradë Celsius, në zonat e ulta nga 7 deri 14 gradë, dhe në bregdet nga 9 deri 15 gradë Celsius. Përsa i përket ditës së nesërme, Shqipëria do të jetë në ndikimin e kushteve atmosferike relativisht të paqëndrueshme, moti parashikohet me alternime kthjellimesh dhe vranësira kryesisht në orët e pasdites. Përgjatë relieveve malore do të kemi vranësira të cilat do të pasohen nga rreshtje shiu dhe dëbore, por me intensitet të ulët. Era do të frymë drejtim sërish nga veri perëndimi dhe veri lindja me shpejtësi mesatare 1 deri në 7 metër për sekond dhe përgjatë vijës bregdetare dhe zonave luginore era do të fitojë shpejtësi deri në 14 metër për sekond, duke bërë që valzimi në Adriatik dhe Jon të jetë i forcës 3 deri në 4 bau. Temperaturat parashikohen në zonat malore nga minus 1 deri 5 gradë Celsius, në zonat e ulta nga 0 deri 13 gradë dhe në bregdet nga 4 deri 13 gradë Celsius. Përse i përket rajonit të Ballkanit, ai do të ndikohet nga masa ajrore relativisht të paqëndrueshme. Moti parashikohet me alternim me kthjellimesh përgjatë dijes bregdetare të rajonit, ndërsa në pjesën tjetër do të kemi vranësira deri të dendura. Rreshtet e shiut dhe dëborës do të jenë prezente kryesisht në zonat malore të tij. Përse i përket kontinentit evropian, ishujt britanik, brigjet e Egjeut pritet të jenë në ndikimin e pushteve atmosferike të paqëndrueshme. Moti parashikohet me vranësira dhe rreshtje shiu dhe dëbore me intensitet të ulët deri mesatar. Ndërsa përsa i përket pjesës tjetër të kontinentit, pritet jenë ndikimin e kushteve atmosferike të qëndrueshme. Moti aty parashikohet me kthjellime dhe vranësira kalimtare. Ku kemi përfunduar, unë falenderoj për vëmendjen, bashkë mirë takofshi.